Nga 100 milion lek që ishte në vitin 2022, kur ishte edhe vitlindja e tij, 150 milion do të jetë këtë vit jashtë quajturi bonus rijetëzimit të trashëgimisë kulturore, që përfshin dy lloj ndërhyrjesh: mirëmbajtjen dhe konservimin e fasadave, çative, dyerve dhe shumë çka e tjetër që përmban një ndërtesë e një ansambli historik apo qendra historike. E për këtë jepet 1 milion lek për çdo ndërtesë, dhe nga 5 milion që ishte vjet, deri në 6 milion lek këtë vit për llojin e dytë të ndërhyrjes, për ata që duan jo vetëm mirëmbajtjen dhe konservimin e shtëpive të tyre, pjesë trashëgimisë kulturore, por edhe restaurimin dhe rijetësimin, duke I shndruar ato në bujtina, dyqane artizanati, suvenirësh, në hotele, galeri arti, videoteka, librari, agjenci turistike, pik informacioni për turistët apo gastronomi për produktet vendase të tjerë. Vetë ministra e Kulturës Elva Margariti ka ditë që ka lëshuar edhe personalisht thirrjen për gjithë ata pronarë dhe përdorues të shtëpive muzeale, që të aplikojnë përmes portalit e-Albania pasi afati aplikimit mbyllet në 10 mars 2023. Ne kemi vendosur disa kritere që japin më tepër pik, për shembull, nëse kemi të rinj 9-35 vjeç, të cilët sjellin një formulë si përmarrje në objekt, ose nëse kemi gra, si përmarrëse, pra nëse aplikimi bëhet nga një grua. Ashtu si kemi emigrantë, që nëse ata kërkojnë që të rikthehen dhe investojnë në shtëpinë e tyre, ne ju japim, po themi më tepër piki, bashkohemi pak një skeme të gjerë sociale që ka edhe qeveria shqiptare për mbështetjen e disa grupeve. Bonuset e rijetëzimit do të përpiqen të riparojnë pak nga pak edhe tjetërsimet arkitekturore që pronarët e lishëm kanë bërë në dëm të shtëpive të tyre. Kemi raste të cilat mund të jenë legalizuar, mund të kenë legalizuar shtesat, por kjo është një mënyrë e mirë, është një motivim më tepër që në momentin që këto projekte tashmë futen për miratim pranë këshillit tonë kombëtar, të mund të sjellin në formë të tillë që të jenë sa më organike, po themi, në bashkësinë ku jetojnë, në ansamblin e tyre. Vitin e kaluar nga 60 aplikues fituan 40, kryesisht nga Berati, Gjirokastër, Kastra, Kruja, Korça apo Gradeci të tjerë, dhe ndryshimet u ndjen në jetën e tyre, por edhe në qytet. Kemi pasur një pjesë të madhe që kanë kthyer në bujtina dhe hotele, kemi pasur dhe dyqane artizanati ose galeri fotografish, në Gjirokastër kemi pasur dhe furra buke. Këtë vit do të marrim parasysh dhe ato godina të cilat mund të ndodhen shumë në afërsi me zonën e qendrës historike, ashtu siç po japim shumë vëmendje këtë vit lagjeve të banuara brenda kalave. Qytetarët po e kuptojnë që nuk mund të jetë vetëm shteti që do duhet të ruaj edhe të restauroj trashëgiminë kulturore, por nëse bëhemi bashkë, patjetër gjërat ecin edhe më mirë, edhe më shpejt dhe patjetër në benefit më njëherëshëm të tyre.